që nga data 17 dhjetore e vitit të kaluar, tre familje në sektorin Rinia në Durrës jetojnë në errësirë. Në kërkim të zgjidhjes së problemit që kanë, këto familje u drejtuan edhe pranë zyrave të televizionit Adrianet. Pavarësisht kushteve të vështira ekonomike, nevoja për të patur energji elektrike në shtëpitë e tyre i ka detyruar ata që të blejnë gjenerator. Energjia elektrike këtyre tre familjeve është ndërprerë gjatë aksionit të qeverisë për debitorët. Por ajo çka kërkojnë ata është shumë e thjeshtë: të mundësohet lidhja energjisë elektrike në kabinën kryesore të kësaj zone dhe ata të lidhin një akt marrëveshje me zyrat e OSHE-së. Përgjigjja që ata kanë marrë është kjo: neve nga momenti që shmutin në pranë energjinë elektrike keshi, nëse doli teli i vjedhëm, e morën, dhe vajta unë të keshi që e, thash, më ka humë 100 metra tel, thash, si bajt, vendos taj 100 metra shtel aty, se nuk ka mundësi, jetoj me kushtet vështira ekonomike, nuk mund të blej telin për sëri vedhën. Edhe ata më thanë, vendos një telin, ju thash, unë të baja këmarveshën e paguj, lekt, rregullisht, normalisht. Thanë ata më thanë mu, edhe një plam tel, nuk kena mundësi të japim në ti, vendos e vetë, po dush, në rashkunët që në rashtu. Problemin e energjisë, dritat që jemi 4 muaj në tërë, dhe më thanë. Kena linje, nuk kena mundësi të marrim linjen. Pse nuk keni, çka kërkoni ju? Kërkojmë se nuk kena mundësi për të avun linjen vetë, se është linja larkë shumë. Për akt marrveshje thonë, shkoni bani akt marrveshje, ne bëjmë linjen. Si të bëjmë akt marrveshje edhe pa linje, të mbaje bir linjen e energjisë elektrike dhe atëherë bëjmë akt marrveshje, ne vazhdojmë të paguajmë. Duket si shaka që si ka mundësi vetëm këto tre familje të kësaj zone janë pa energji elektrike, por është reale dhe një fenomen me të vërtet shqetësues për vetë ata që çdo ditë qëndrojnë në terr. Veç debisë që kanë patur, këto familje tashmë duhet të përballen edhe me papërgjegjshmërinë e institucionit ose SHE, pasi pavarësisht faktit që energji elektrike nuk kanë, faturat me një vlerë të përcaktuar afrofe vazhdojnë t'ju dalin. Që nga data 17 dhjetore dhe këtejna, vazhdoj duke u faturu lekt. Për sëri, nga 25.000, 26.000 lek mujt. Edhe thash, pse më faturojnë të lek, kam vajt disa herë tjerë, nuk kam lënë zyrë pa të rëkit. Në rrethin e Durrësit. Të janë ndërprer faturat që kur është ndërprer energji elektrike? Jo, dje isha jo. Nuk janë ndërprer. Është januari, e kanë futur për pagesë, kanë futur se në 10 orë kanë për energjinë elektrike. Është januari, edhe shkurti, janë futur për pagesë. Tani edhe marsi do kalojë për pagesë, edhe pa drejtë për energji elektrike.